Mle fingen dien dai Kamala Harris nun guronda shpre. Ish presidenti Donald Trump duke t'i dhruar që rrugtimi ti në garën prezidenciale u vështirësua me demokratën, pasi e mendoi si fitorët sigurt betejën me kandidatin të shmë të drequr Joe Biden. Madje i tha se ka të drejtë bëj edhe ofendime personale për rivalën politike. Jam shumë i zemruar me të për shkak të asaj që ajo ka bërë për vendin. Jam shumë i zemruar që ajo e ka përdorur sistemin e drejtësisë kundër meje dhe të tjerëve. Mendoj se kam të drejtë për sulme personale. Nuk kam shumë respekt as për inteligjencën e saj. Deklarimet e tilla pas në këtë konferencë për media, Trump i bëri edhe në Karolinën e Veriut. Madje këtu ai u thall me këshilltarët e tij që i kërkuan të mbajë një fjalim intelektual për ekonominë e vendit. Në vend të saj, ai sërish zgjodhi të ofendoi Harris për të qeshurën e saj. Çfarë ndodhi me të qeshurën e saj? Nuk e kam dëgjuar atë të qeshur për një javë. Këto janë arsyet pse e mbajnë larg skenës. Këto janë arsyet pse është zhdukur. Kjo është e qeshura e një njeriu të çmendur. Do t'ju them, nëse nuk e keni vënë re, është e çmendur. Ajo është e çmendur. Me deklarimet ofenduese të Trump nuk u morën demokratët. Joe Biden e Kamala Harris u shfaqën për herë të parë bashkë në Maryland, që kur zëvendës presidentja nisi fushatën e saj elektorale. Ne jemi i vetmi vend në botë që bazohemi në një ide, jo në një shaka, por në një ide. Ideja ishte që ne imbajmë këto të vërteta si të vetë kuptueshme, që të gjithë burrat dhe gratë janë krijuar të barabartë. Megjithatë, Biden, që po mbështet tani Harris në garën e saj, është hidhruar me ish-kryetaren e dhomës së përfaqësuesve, Nancy Pelosi, cilën nuk ka folur që nga vendimi i tij për t'u tërhequr nga gara, shkaku bë presioni i Pelosit që Biden t'i lë vend një demokrati tjetër në garë.